Që kemi shumë muzikë edhe nuk dëgjohet mesazhet. Mirë se erdhët në Fan Day edhe për ditën e sotme. Në fakt sot dim se ku do jetë vëmendja, kështu që praktikisht ashtu nuk kam nevojë për të nisur nga ato hyrje që bëjmë që janë më së zakonshme, ku unë flas për çdo gjë që mund të ketë ndodhur apo më vjen ndërmend. Sikundër dhe ju në bisedat e ndryshme që ju mund të bëni me miq, se Fan Day është një lloj bisede që ne bëjmë me gjithë miqtë tanë që na ndjekin kudo ku ndodhen nëpërmjet TV Albania apo edhe rrjeteve tona sociale, kështu që sot e gjithë vëmendja është tek ngjyra e kuqe që ka marrë vetëm Instagrami apo rrjetet sociale, po edhe Tirana, se kësaj herë ndryshim nga vitet e tjera në çdo ballkon sheh nga një flamur shqiptar për të festuar festën e flamurit, kështu që kemi fest. Lum ato që kanë pushime edhe sot edhe nesër. Dhe ju kanë qelluar mjaft mirë këto pushime, por gjithsesi kam përshtypjen që në ditë të tilla ne shqiptarët kemi me vërtet nevojë për festë dhe unë uroj shumë për një Shqipëri gjithmonë më të bukur, edhe për të rinjt edhe për çdo target grup caktuar, të jetë Shqipëria që ne duam dhe Shqipëria që na mban këtu dhe nuk bën askënd mendoj për të larguar. Jo pa qëllim dhe unë jam veshur kështu me të kuqe sot. Thashti bëja një buzë të kuqe, pa më duk një egzagerim i tepërt, edhe pse sot nuk sheh asgjë tjetër në Instagram vetë se njerëz me simbol edhe me mënyrat e tyre të ndryshme për të uruar festën e flamurit edhe mirë bëjnë son, mendoj që ka gjithmonë është gjithmonë bukur kur ke se çfarë të festosh, madje të qofshin arsyet nga më të ndryshme, e rëndësishme është që në thelb të gjithë të festojmë. Kështu që edhe sot në Fan Day kemi zgjedhur për të folur për gjëra që në thelb kanë festën e 28 nëntorit. Për shembull kemi një insert shumë simpatik ku sjell shumë personazhe të famshëm që na kanë bërë të ndihemi shumë krenar me gjestet apo me sjelljet e tyre, që mendoj këto ta shihni me shumë dashuri. Përpos kësaj do të sjellim edhe ndërkohë në një live pikal ju mund të gjeni të gjithë personazhet se si e kanë festuar, edhe si e kanë çfarë kanë postuar në rrjetet e tyre sociale, si po e përjetojnë të 28 nëntor etj. Ndërkohë në TV pikal keni lajme të ndryshme ku sigurisht kanë bërë jo vetëm me situatën aktuale, me çështje politike, por mbi të gjitha edhe me showbizin shqiptar dhe atë të huaj. Megjithëse jemi tek showbizi huaj, unë kam thënë, nëse të paktën minimalisht një ditë unë nuk flas për Kardashian në emision, më duket sikur nuk kam bërë emision, është praktikisht e pamundur dhe ky fenomen nuk më ndodh vetëm mua, por gjithë botës mbar, si janë më të përfolurat e momentit. Ato me vërtet po bëjnë show business. Po si ka filluar dhe si është ndërtuar kjo dinastia Kardashian, ku nisi, si u bën kaq të famshme, pse u bën kaq të famshme etj, është një insert që u përshkruan me detaje nga A-ja te Z-ja. Kështu që edhe kjo është shumë interesante dhe ndër të tjera do të zgjoj shumë kuriozitet te gjithë ju. Kemi bërë një pyetje që flet për këto ditët me shi, në versionin metaforik po flas, për ditët ku jemi të mërzitur. Çfarë bëni ju kur jeni të mërzitur? Kjo ishte pyetja që kishim edhe në një live pikal në Instagram, edhe në TV Albania në Instagram. Kështu që kemi përmbledhur disa nga mesazhet tuaja për t'i lexuar dhe për t'i komentuar pak më vonë. Jo vetëm kaq. Do sjellim lajmet më interesante ku në fokus kanë personazhet shqiptar, por gjithashtu edhe personazhet e huaj, se çfarë ka ndodhur nga bota, ajo çfarë shkruar dhe komentuar shumë në rrjetet sociale ditën e djeshme. Do sjellim një insert që ne kemi quajtur më fal një minutë, ku zgjidhen personazhe të ndryshëm që ju i njihni dhe i ndihni, ku ju bëjmë pyetje shumë të prera dhe të shkurtra vetëm brenda një minute. Personazhi i radhës është një ndër vajzat më të bukura pa make-up që ne kemi, Endri Cuku, e cila në mënyrën e saj krejtësisht të ëmbël dhe harmonike ka kthyer përgjigjet brenda një minute. Ndër të tjera, unë nuk duhet të rri pa dhënë atë këshillën time të preferuar që të përdorni gigabit.net për të parë dhe për të shkarkuar dhe për të marrë video edhe pse në distanca të largëta, ju mund të shihni me një kualitet të papar. Sot madje do ju duhen shumë këto videot, apo edhe për të parë filma ndër të tjera, apo edhe për të luajtur, se
në këto ditë me shi është shumë e rëndësishme që mos rrish të shohësh shiun edhe të depresionohesh, po të luash lojra elektronike, kështu që me gigabit net e keni shumë të thjeshtë për ta bërë këtë. Kështu që nëse dhe ti je një #Vodafone lover, e ardhmja është padyshim emocionuese. Kënga që kemi zgjedhur për të bërë dhe hyrje në Fandej është kënga më e duhur për ditën e sotme, i vetmi bashkëpunim i Elvana Gjata dhe Flor Majesti së bashku po flas. Është kënga që sa herë kam ndeshje dëgjohet në të gjithë Tiranën dhe është shumë e bukur. Kështu që meqense jemi tek festa e flamurit, kemi gjetur këngën më ideale për të nisur Fandej. Okej, do flasim tani, unë thash edhe në hyrjet e emisionit, në fakt që sot Instagrami është i gjithi kuqezi dhe ngjante bukur, që është vërtet në gjithmonë na duket bukur. Po nga personazhet që kanë postuar sot, ka disa për cilëve edhe nuk surprizohemi, si shohim gjithmonë të jenë shumë aktiv në rrjetet sociale, të postojnë gjithçka për çfarë do lloj feste që ekziston. Po Elia Zaharia është nga këto personazhe që është pak e tërhequr këtë raportin me rrjetet sociale, në postimin që ajo bën, apo edhe me daljet publike. Marrin dhe statusin si bashkëshortja e Princ Lekës, kështu që si rrethoi ka gjithmonë interes për mënyrën se çfarë shkruan apo si uron çdo lloj feste të kësaj natyre. Ne kemi postimin e saj në Instagram, ju mund ta lexoni vetë në Instagramin e saj se ç'është vërtet ka bërë një postim edhe një shkrim jo vetëm emocionues edhe të bukur, po edhe shumë të gjatë. Nëse ne do fillojmë ta lexonim, do shkonim ande nga fundi i emisionit duke lexuar. Ka përfshirë të gjithë shqiptarët kudo ku ndodhen, trevat shqiptare. E ka bërë me vërtet një urim me shumë dashuri dhe emocion, ndër më të bukur që un kam lexuar në rrjetet sociale sot. Tani për ndryshuar pak atmosferën, unë e thash në një live pikal ju muzikën e gjithë personazhet dhe mënyrën se si ato kanë uruar festën e flamurit. Një ndër vajzat më të bukura në Shqipëri është pa diskutim Adrola Dushi, e cila kohët e fundit po përflitet shumë për ditëlindjen e djalit të saj, për marrëdhënien, për martesën, ish martesën tani më së shprishur martesa, për ish bashkëshortin e për gjëra të këtilla, ku fancat po prezumojnë, po pretendojnë që të ketë një bashkim midis saj dhe ish bashkëshortit. Por një detaj tjetër është konvertuar në lajm kudo. Gjatë një interviste që ka bërë tek pasditja e gazetariet Eraldo Rexho, ndodh që Adrola ka thënë diçka që ne na ka bërë shumë përshtypje. Ka thënë që u punoi vetëm 4 muaj në vit dhe ne e kemi zili automatikisht për këtë të fundit. Profesioni që ajo ka, sigurisht është modele, më bën që të punoj vetëm 4 muaj dhe kaq mjaftojnë për të bërë jetën që unë bëj. Dhe ne nuk dim tani janë ndjehemi xheloza po çfarë në lidhje me këtë çështje. Tani, okay. Ermal Fizullau është një ndër personazhet më të dashur pa diskutim. Po të gjithë anëtarët e familjes kanë fituar një lloj simpatie tek publiku të pashpjegueshme. Ai ka dhënë një intervistë në një ndër emisionet në Kosovë edhe flet për fëmijët. Thotë që vajza e tij e madhe ka një vesh muzike të papar, ajo luan në piano, shumë e talentuar etj etj. Dhe ajo çfarë na ka bërë shumë përshtypje tregon që nuk do doja ta shija vajzën time këngëtare, sepse unë jam një baba shumë fanatik dhe nuk di se sa do ta suportoja dot ta shija ashtu me veshje skenike, me sjellje skenike etj etj. Dhe kjo ka shkaktuar goxha zhurmë në rrjetet sociale, gjithmonë duke e mirë kuptuar. Ju e keni parë si është videoklipin e Dhurata Dorës Jake Jake, që unë se kam kuptuar kurse çfarë do thotë Jake Jake. Nuk kopjojmë vetëm ne shqiptarë, se ne vdesim të themi që shiku kopjoi kjo ajo. Në fakt klipi i këngës dhe vetë kënga është kopjuar Dhurata Dorës nga një artiste bullgare. Në fakt nuk është as rasti i parë dhe as i fundit ku kryesisht artistët nga Bullgaria i marrin ato këngët shqip dhe thjesht i përkthejnë edhe i këndojnë nga ajo dëshia identike që janë produksionet shqiptare, kështu që edhe në këtë rast nuk jemi surprizuar. Për më shumë lajme të këtilla, ju e dini se ku duhet shkoni në një live pikal. Ndërkohë ne dëgjojmë një këngë. Okej, do sillim tani një insert shumë të këndshëm nga këto preferuarit e mi, ku shumë personazhe vinë vetëm në 1 minutë ku tregojnë shumë çka rreth jetës së tyre me disa pyetje kështu të prera, të shkurtra. Videot ne jo vetëm që i transmetojmë këtu në Fandej, më fal 1 minutë tek kemi quajtur dhe që në titull më duket diçka fani, edhe i postojmë në një live pikal ku duhet i shihni. Kemi patur personazhe të ndryshme ku secili ka dhënë përgjigjet në versionin e tij apo të saj. E radhës është një vajzë që ne e njohim, ajo edhe ka moderuar, po e njohim edhe si aktore, po e njohim ndër tjera se është një ndër vajzat më të bukura që kemi dhe është nga ato personazhet që edhe po të bësh një vizitë në Instagramin e saj përpos stilit interesant që posedon, është nga ato vajzat e bukura pa patur nevojën as për një highlight, as për një buskuq, as për një rimel e të tjerë. Sigurisht që ju e njihni, po flas për Enxhi Cuku. Intervista 1 minutë që e saj ka shkuar më të vërtet shumë mirë, është pyetur edhe për aktrimin dhe për sakrificat që do të bënte në lidhje me aktrimin dhe përgjigjet janë këto që ne shohim tani. Hey Enxhi, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë mendon një aktore sa po hap syt në mëngjes?
Sa e bukur është jeta, e mendoj vërtet. Aktore lind apo bëhesh? E ke të lindur, por bësh me mirë rrugës. Cila është sakrifica që do të bëje për hir të artit? Çdo sakrificë brenda artit. Do të filmoje nudo për një rol? Një skenari mirë, regjisor i mirë, kastë mirë aktorëve, se jo, është puna ime. Çfarë bën Ninxhi kur demoralizohet apo mërzitet? Ndodh shumë rrallë, sepse jam natyrë optimiste. Cili është filmi yt i preferuar? La Vie në rrollë se ditë pjatë. Cila është aktoria ose aktori që të inspiron? Janë shumë Kate Winslet e para. Roli që po pret për ta realizuar? Kam shumë role. Cili është regjizori yt i preferuar? Woody Allen. Vendi që të frymëzon më së shumti? Nuk ka rëndësi vendi, ka rëndësi njerëzit. Cila është diçka që njerëzit nuk e dinë për ty? Njerëzit fakt nuk e dinë asgjë për mua realisht. Okej, do të shkojmë në Facebook edhe në Instagram gjithmonë në emrin In Life with Albania të Albania. Kryesisht janë dy adresat ku ne ju bëjmë pyetje nga më të çuditshme, por që në fund të ditës janë pyetje të thjeshta, jo nga këto të komplikuara. Ju nuk duhet harroni ta ndiqni ne në gjitha rrjetet tona sociale, ne jemi në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. Tani, çfarë bëni kur jeni të mërzitur? Po e diskutonin edhe pak më herët para se fillonte Fan Day. Disa thanë që dal, disa thanë që dëgjoj muzikë, etj. Unë kam kuptuar, shqyr zotit nuk më ka ndodhur shpesh, por kam kuptuar që edhe të ecësh, madje edhe kam lexuar shumë, edhe kam dëgjuar nga historitë personale të tjerëve, që edhe të ecësh në momentin kur ti je konfuz, ke një sër, qofse edhe për të marrë një vendim të rëndësishëm, më mirë se të reflektosh me veten nuk ka. Kështu që të ecni është gjithmonë një ide e mirë. Do thoni ju tani bie shi, po punë madhe, duket si nëpër filma. Nëse ecë në shi dhe merr një të ftohur pastaj në një rast. Gjithsesi se çfarë keni shkruar ju në Instagram dhe si jeni përgjigjur pyetjes çfarë bëni kur jeni të mërzitur, ne e shohim tani. Marsi thot kushdo që më flet thjesht i bërtas. Kështu që ka dhe nga këto persona që ju zgjat 5 minuta ajo mërzia, po mirë është mos ju dalësh përpara dhe mos ju flasësh. Dëgjoj muzikë thot Alba. Këndoj, thot Jonida. Emanueli thot shkruaj, dëgjoj muzikë dhe në ato qaste më duket vetja sikur mbi mua bie një dritë në mes të territ. Antonella thot ha një çokoladë, ulem në kompjuter dhe shikoj kukulla cilat më bëjnë të qesh. Sa ide e bukur është kjo. Lea thot dëgjoj muzikë, dëgjoj këngët e Lorenza Ramos, thot Angela. Sidomos këngës magjike se e ka shumë të bukur. Dëgjoj muzikë thot dhe ha çokoladë, kështu thot Elda. PlayStation pa diskutim thot dikush tjetër. Flavia thot çaj kur jam e mërzitur. Dëgjoj muzikë thot edhe Elvis. Zoe thot një shëtitje në natyrë më relakson dhe më largon mërzien. Dëgjoj muzikë se vetëm ajo më largon të gjitha mendimet e këqija. Edhe na përshëndet shumë dhe ne e përshëndesim. Suela thot çaj, se s'kam ku të shkoj tjetër. Dëgjoj muzikë thot Leonora. Gjësila thot dëgjoj vetëm këngët e mia të preferuara. Edhe Drilona dëgjon muzikë, edhe Sonila dëgjon muzikë. Sonja thot shoh faqen tuaj. In Life with Albania mendoj dhe mirë bën. Unë kur jam mërzitur thot nuk ka njeri në botë që më shmang lotët. Habuk thot mirë Linda, inshallah nuk mërzitesh shpesh se i bie të shëndoshesh. Dëgjoj muzikë thot Erioni, Antigona thot dëgjoj muzikë, çaj, më pas reflektoj ndaj gjërave që kam kaluar, pastaj mendoj për gjëra të bukura. Adelina thot dëgjoj Alban Skënderaj që është padyshim ilaç. Dhe Antoneta thot lexoj libra dhe ha çokoladë. Nuk e di, unë kur jam e mërzitur me thënë drejtën më duhet shumë të fokusohem për të lexuar një libër, do ta lexoj 2-3 herë faqen që të futem në atmosferën apo në kontekstin e librit. Gjithsesi, Alban Skënderaj është gjithmonë një ide e mirë dëgjosh muzikën e tij. Ai ka sjellë dhe një këngë tani së fundmi, është vetëm version me tekst, nuk është një klip zyrtar pak në natyrë ku mund të shohim të Albanin, po sigurisht është një ndër është goli i radhës që ai di të bëj, edhe është gjithmonë në linjën e muzikës. Pastaj e keni parasysh vllai Alban Skënderaj i madh gjithashtu shumë i talentuar në muzikë. Edhe ai ka bërë një këngë për shefin e tij, e gjeni edhe tek Instagrami Alban Skënderaj dhe kuptuam që ajo që nga një familje plot me talente. Ne do shkëputim për pak. Okej, të gjitha kemi parë filmin The Notebook, nëse jo filmin kemi lexuar librin, vetë sa mund të kemi qarë shumë, a gjithmonë cilësohet si një ndër filmat më romantik që kemi parë ndonjëherë, dhe unë kam frikë bëj një pyetje në fjalë se e di që masivisht do të jetë ky mesazh kundrejt këtij filmi. Aty ku kemi dashuruar e preferuar shumë dhe protagonisten Rachel MC Adams. Tani ka rëfyer më në fund pse priti moshën 40 vjeçare për të bërë nën. Edhe ka patur një arsyetim
komplet të saj dhe me të drejtë madje. Ajo ka thënë ndërdhira, kisha 39 vite vetëm për veten time dhe isha emërsitur nga kjo gjë. Jam shumë e lumtur që po fokusohem te dikush tjetër. Kam pritur një kohë shumë të gjatë dhe tani më di se çfarë të bëj dhe sigurisht është shumë e lumtur dhe do ketë një dedikim absolut kundrejt fëmijës që do të jetë. Ky lajm ka gëzuar Hollywoodin mbar dhe shumë nga miqtë e aktores, cilët janë edhe aktore, kanë uruar dhe janë djerë të lumtur. Eva Longoria dhe Rihanna kanë dalë për disa të herë kundër Donald Trump. Si pasojë e një proteste që është bërë, ku policia ka hedhur gaz lotësiellës, ato dyja kanë reaguar në mënyrën e tyre në rrjetet sociale. Ka qenë Rihanna e para e cila ka postuar edhe ka shkruar terrorizëm, nga ana tjetër ka qenë Eva Longoria, e cila ka shkruar një deklaratë të gjatë e shokuar nga pamjet e kësaj ngjarje, në të njëjtën kohë edhe e irrituar shumë. Ne nuk jemi të tillë si amerikan, thotë, tu hedhësh gaz lotësiellës fëmijëve. Ato nuk janë kriminalë, janë familje që kërkojnë strehim. Aty shihet një fëmijë me pelena. Çfarë po mendoje? Kjo foto thotë ka thyer zemrën dhe besimin tim tek njerëzimi. Këto janë disa nga fjalët që ka shkruar Eva Longoria, ajo njihet si një personazh shumë pozitiv, në fakt dhe njerëzit e duan shumë. Dhe sigurisht kjo situatë ka prekur. E keni parasysh momentin kur David Beckham puthi vajzën e tij që ai e don pafund në buzë dhe pati komente shumë të çuditshme në Instagram dhe shumë nuk ishin pro kësaj fotoje. Me sa duket nuk i intereson as pak se çfarë është thënë. Pasi ai e ka puthur sërish dhe ka postuar një foto që ne e pam pak më herët dhe kanë filluar përsëri kritika të shumta kundrejt kësaj fotoje, kundrejt këtij personazhi etj. Dhe si kundër ndodhi herën e parë, edhe kësaj here David Beckham, ish futbollisti i famshëm, ka zgjedhur thjesht të mos reagojë. Tani flasim pak për çiftin më të preferuar të momentit, që na janë martuar të e morën vesh, do bëjnë një ceremoni gjithashtu e morën vesh, është Justin edhe Hailey Bieber, me të njëjtin mbiemër tani më. Kanë vendosur që si të martuar të mos jetojnë më në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por do të zhvendosen për në Kanada. Edhe nuk do t'i shohim më me shëtitje me biçikletë rrugëve paparacët, po paparacët do të zhvendosen gjithashtu në Kanada për të fotografuar çiftin. Ato me sa duket janë shumë të lumtur për këtë fakt dhe mezi presin që të nisi një jetë të re në Kanada, tashmë si të martuar, pse jo, ne mezi presim edhe ceremoninë që kanë ndërmend të bëjnë, një gjë është e sigurt dhe ndër më të famshme që është zhvilluar ndonjëherë. Okej, do shkëputemi për pak. Okej, jemi në fund të Fandej edhe për ditën e sotme, gjithsesi në rast se ndodh që t'ju marri malli për ne kemi mënyra alternative të pafundme për qenë me njëri tjetrin. Ju mund të shihni dhe të rishihni sa herë të doni një puntat Fandej apo të cilit do programacion këtu në TV Albania program, në TV Albania në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Mund të lexoni lajme për të kuptuar se çfarë po ndodh në Shqipëri dhe në botën mbar, për çfarë do të çështje edhe gjinie zakonisht të gjërave caktuar, mund t'i gjeni in live pikal edhe në TV Albania ose in TV pikal siç edhe jeni mësuar. Kemë nevojë që ju të bëheni prezent edhe në listën e këngëve më të mira shqiptare në chartin muzikor Like Shqip Top 10 për të votuar këngën tuaj të preferuar shqip edhe për të na ndihmuar që të ndërtojmë një chart muzikor, cilin e përkthejmë kështu në një listë nga vendi 10 tek vendi i parë. Transmetojmë të premten këtu në Fandej të dielën në orën 11 paradite në In Radio në një version të një emisioni radiofonik shumë simpatik edhe të këndshëm. Tjetër, mos harroni të merrni gigabit net me vete, që realisht ta ndjeni që ardhmja është emocionuese, të vërtetoni që jeni Vodafone lover, duhet ta bëni këtë sepse benefitet janë të panumërta. Ka një hapësirë për cilin do nga pasionet që ju keni. Nëse ju preferoni vetëm të luani lojra elektronike, e jep zgjidhjen gigabit net, mund t'i shkarkoni këtë lojra dhe të luani aftuasi jeni brenda në lojë. Po një ju ndihmon edhe ju të apasionuarit e videove, ju që dërgoni filmave, më falni, të shihni një kvalitet shumë të mirë, edhe që shkarkojnë dhe hapen shumë shpejt. Ju që vdisni e dërgoni video këtej, video andej, keni krijuar edhe një grup aty dhe dërgoni video me njëri tjetrin, gjithashtu gigabit net do t'ju ndihmoj. Ne që vdesim do bëjmë live video për shembull, mund ta provoj mbas edhe një ditë këtu. Nëse ke një smartphone edhe gigabit net, do të mund ta bësh videon ta më live, domethënë asua se je hologram tek personazhi tjetër, ma besoni këtë të fundit. Kemi një çështje tjetër për të shtuar dhe për të gëzuar festën. Edhe festoni çdo ditë jetës tuaj, çon si ka motivi se për çfarë dhe për kë po festoni. Ne do takojmë sërish nesër në 52.00 edhe dhuroni dashuri. Mirupafshim.